bulevardin e Tiranës. Dhe egërësia e policisë së narkoshtetit. E solla këtu radhë të parë, edhe si një vlerësim i jashtëzakonshëm për ata 10 mijëra shqiptarë që mbushen bulevardin në emër të përgjegjësisë qytetare, në emër të shtetit ligjor, në emër të ardhmes europiane të Shqipërisë. Ndaj dhe kërkoj të ndjekim së bashku sekuenca të shkurtra. Nova News, Shqipëria, tensionet gjatë protestës së opozitës në Tiranë dhe video, vazhdo. Hedh vetë policia, edhe policia hedh, që u lanë piroteknike tani. Vazhdo. Reuters, Getty Image, urdhoni. Getty Image, e keni parasysh ç'është apo jo? Agjencia fotografive, agjencia më prestigjioze fotografive në botë. Ja ku e ka. Kruja proteston. Ja u lexoj pak këto. Protestuesit u mblodhen para ndërtesës së kryeministrit dhe kërkojnë dorëheqjen e tij. Nga partia kryesore e opozitës. E akuzojnë qeverinë për korrupsion, e tjerë. Vazhdo. Zëri i protestuesve. Deutsche Welle. Televizioni Deutsche Welle. Radio dhe televizion është. Protesta kundër qeveritare në Shqipëri shtrohen në dhunë. Që i shtoj policia, vazhdo. Hetimet për korrupsion shkaktojnë pryrritje paqësore. Muan një fjalë aty, vazhdo. Protestuat, prit. Vazhdo. Protestuesit përleshen me forcat e policisë. Herojt vërtet. Elita e guximit kombit, vazhdo. Ja, edhe këtu, pak atë parë dhe njerë. Vazhdojnë protestat kundër qeverisë. Ky është foto e Reuterit. Kjo këtu e 100 vetëve në bulevard. Vazhdo. Edhe kjo foto tjetër, po e agjensisë turke të lajmeve, po e ka të vetër apo marrë nga Reuters. Jo, Reuters. E ka marrë nga Reuters. Vazhdo. Korrupsioni shkakton konflikt në Tiranë. Urdhoni. Urdhoni, shqipin vetë pamjet. Janë frymëzuese. Është frymëzues guximi i protestuesve. Vazhdo. Vazhdo. Në të Balluku, Famzeza Balluku, ja ku e keni. Citohet në gjithë botën. Urdhë çfarë thot? Rruga e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Urdhoni. Protestat dhunshme nga policia.
për hetimet për korrupsionin. Për hetimet për korrupsionin. Ja, shikoni e gërsinë, ndaj protestuesve paqësor. Paqësor, shife. Ta dëgjojmë pak. This government has taken crime and integrated it into the government. We only need to go back in time to see how many mayors have been forced to leave their seats. How many deputies and ministers qytetarë që spajtohen me vjedhjen e shqiptarëve. To say that crime has been integrated within the governing Socialist Party and has passed into the government. Kto ishin? Po. Pra, jo. Vazhdoj. Reuters është prap. Janë burimet e Reuters. Reuters ka qenë një agjensi tjetër këtë. Shikoni barbarinë e kriminalëve që mbrojnë kriminalët. Asnjë sulm po bën, asnjë gjë. We are protesting for our future, for our rights. We have no rights of any kind here. The situation here is not normal. This government has taken crime and integrated it into the government. We only need to go back in time to see how many... Vazhdo. Kto ishin? E patë pra. Se çfarë jehone të jashtëzakonshme. Ishte e patë se si disa dhjetra mira qytetar guximtar, qytetar shembullor, qytetar të përgjegjshëm, elit e guximit kombit, dërguar mesazhet më të fuqishme në mbar botën, se ata nuk pajtohen me vjedhjet e qeverisë e Edi Ramës dhe të Edi Ramës, se ata nuk pajtohen me dhunimin e votës, se ata nuk pajtohen me një pushtet të paligjshëm. E vërteta është se në atë bulevard dhe tek ata qytetarët përfaqësoj mbar kombi shqiptar. Njerëz të ndershëm që jetojnë me djersën e tyre, që duan